Elvira ha gjo këtu dhe sot do ta spjegoj ty që mendon që ke vështirësi me u kyt në transform për shkak se nuk i din gjëra teknike. Pra do ta spjegoj hap pas hapi çka do të bësh për me u kyt në webinarin e quajtur pse transforma. Pra kjo është për ty që je regjistruar me marr pjesë në webinarin e ditës së shtunë 25 tetor në ora 10:30. Pra tash do të tregoj se si mja bë, hap pas hapi. Vetëm të dalë në anën tjetër ku është emaili. Pra, ti zakonisht kur je regjistru, me nga unë, Elvira Hadjoga, kjo është pasi që je regjistru. Do me thënë, regjistrimi do këtë kështu, pse transforma dhe pse tani, i lexon gjitha këto dhe nëse duket interesant, dëshiron me u kyç, e shkruan emrin këtu, first name dhe mbiemrin. Nëse do të shkruan emrin e vërtet, nëse do të shkruan emrin anonim. Dhe email adresa është absolutikisht e obliguar me shkru. Dhe pastaj e shkruan complete registration. Kur të bën complete registration, të vjen ky mesazh se thotë thank you, faleminderit, që e regjistru. Edhe e merr, po thot një do të pranon një email të konfirmues që do të regjistrohesh. Pra, ky email është këtu. Juve ju ka ardhur ky email ju që jeni regjistruar. Vjen nga emni im Elvira Haxhagar, edhe shkruan registration confirmation pse transforma. Duket kështu. Okej. Okay. Tash i ki dy alternativa. Nëse është click here from smartphone, duhesh, pra nëse don me hyj nga celulari, duhesh gjithsesi me e shkarku një aplikacion nga Meeting, Any Meeting, nga ky program pra që i për Transforma. Po, unë të kisha sugjeru që të hysh nga kompjuteri, jo nga telefoni, për të hyrë nga kompjuteri, e shkruan këtu. Nëse është hera parë, first time joining on meeting, nëse është hera parë, atëherë që je regjistruar, që merr pjesë në ndonjë webinar timin, atëherë e klikon këtu për me shiqu se çka duhet me instalu, merr 2 minuta. Nëse nuk kupton, e shkruan need help. Domethënë që këtu është krejt, e vetëm duhet me instalu një sen, vetëm me kliku install edhe u kry. Pastaj, vjen prap dhe please click here to join the meeting. Pra nëse ki marrë pjesë në webinaret më heret, vetëm klikon këtu. Dhe del te mbledhja apo te webinari të cilën do të merë pjesë ti. Shqyqoj se dal nga dal, po dal fotografia. Pra kjo është webinari që dhe këtu është, pra. Dhe del, kështu del. Tash momentalisht po del, kjo që unë ti do të del në një dritare që duket kështu. A kuptu? Pra, në email hyni edhe shkruani confirmation. Do të thonë klikoni registration confirmation. Nëse është hera parë, klikon këtu, need help. Ose, have you taken the system test? Nëse nuk kuptoni anglisht, atëherë ju ndihmon dikush që din anglisht. Dhe pastaj klikoni please click here to join the meeting. Dhe të përshëndes dhe kaq prej meje. Që të kenë hapat që të duhen për mu registru. Me të mira dhe shi. Mundo mu kyqë në ora 10.
me të mira.